Sot komisionet parlamentare, pra siç njoftuam, nisën punën online për diskutimin e ligjeve. Me analistin Afrim Krasniqi do të kuptojmë se çfarë efektshmërie ka ky proces. Afrim, mirëditë, të përshëndes. Procesi i mbledhjeve të komisioneve parlamentare online është një praktikë që po zhvillohet edhe në Europë, apo jo? Por çfarë ndikimi do të ketë kjo mënyrë pune? Kjo ndodh për herë të parë në Shqipëri, ne kemi pas situata të jashtëzakonshme edhe më përpara gjatë tradicionit, por është hera e parë që për shkak të pandemisë Parlamenti detyrohet të veprojë në këtë mënyrë. Madje javën e kaluar ne patëm mbledhjen e ato që quhet konferenca e kryetarëve, ku u bën ndryshime rregullore për ta përshtatur praktikën e punës Parlamentit me punimin e mbledhjeve online. Është një praktikë që po ndiqet gjithësisht në shtete të ndryshme, ka pasur edhe një uzus nga Këshilli i Evropës se kush mund të janë praktika që duhet ndjekur parlamentet dhe çfarë lejohet, kufizohet në këtë lloj momenti, plus që atë që quhet Byroja Ndërkombëtare e Parlamenteve, e cila ka parashikuar praktikat më të mira të punimeve online. Zakonisht punimet online janë në vendeve të cilat kanë teknologji të përparuar dhe që kanë edhe një lloj emancipimi ku deri diku qytetarët nuk presin që Parlamenti të fshehë gjë, por të prodhojë ligje të mira. Në rastin shqiptar aplikohet sot për herë të parë, ky është lajm i mirë, është një reflektim ndaj kritikave që kanë ardhur edhe nga shqiptarët, nga partnerët ndërkombëtar dhe nga media për mungesën e transparencës sidomos në punimet e gjatë këtij muaji në Parlament, por në thelb është një metodë me cilën ne mund të kontrollojmë virtualisht Parlamentin. Problemi është sa funksional do të jetë ai. Për shembull, rregulloria e re e Parlamentit të ndryshuar ka parashikuar disa dispozita, unë po i marr një prej tyre, ku thuhet që Parlamenti do duhet të punojë ndoshta në një numër të reduktuar deputetësh. Shprehje të tilla evazive në një numër të reduktuar deputetësh ngelet për të parë. Parlamenti aktualisht ka një numër të reduktuar deputetësh. Ka 122 nga 140. Dhe nëse edhe në këtë pjesë parlamentit një numër nuk do paraqiten, do thosë do zhvillohen seancat me numër shumë të kufizuar deputetësh, atëherë do të hapet debati nëse parlamenti ka legitimitetin e duhur për të marrë vendimmarrje. Ka parlamente si i Gjermanisë, për shembull, për shkak të nivelit federativ, në dy dhoma, ku ka diskutuar idenë e reduktimit të votës prezencës në parlament, për ta bërë atë të vlefshme nëse marrin pjesë 25% e deputetëve. Por kjo kërkon gjithmonë një konsensus politik edhe një dakordësi midis grupeve parlamentare dhe midis aktorëve kryesor politik. Kështu që nëse parlamenti ka të pamundur që të mbledhte 122 deputetë në sallë edhe për shkak nevojës së distancës teknike, do duhet gjejë një mekanizëm që të 122 deputetët të jenë përfaqësuar dhe të mos ketë kontestime. Deri tani Parlamenti nuk e ka zgjedhur, ne do presim seancën e parë në Parlament, seancën plenare për ta parë se si do funksionojë kjo gjë. Ajo çfarë ne kemi parë këto ditë është që për shembull në mbledhjet e komisioneve, edhe kur ishin mbyllura dhe tani që janë të hapura, ka një numër deputetësh të cilët nuk kanë hyrë, nuk kanë marrë pjesë në mbledhje. Keni parasysh që bëhet fjalë sidomos për një numër deputetësh të cilët vinë nga bota e biznesit, por që nuk janë shkuar ndonjëherë për aktivitet parlamentar dhe me siguri kanë probleme edhe në përdorimin e teknologjisë në komunikim. Edhe ne duhet shohim nëse mungesa e tyre lidhet me anën personale të tyre apo lidhet me pamundësi për të funksionuar në kushtet e jashtëzakonshme si deputet i parlamentit. Po, ju përmendet legitimitetin e parlamentit, po ndërkohë për të rikthyer tek ligjet që po diskutohen, ato duhet të konsultohen përpara. Sa vlen të konsultuar apo të diskutuar në këtë mënyrë? Kemi dy lloj nismash ligjore dhe në agjendën ligjore e Parlamentit. Kemi një nisma të ardhur nga Këshilli i Ministrave në formën e VKM-s të shpallura për shkak të situatës, akte normative, të cilat do duhet të miratohen brenda 45 ditëve, ndryshe humbasin të vlerën ligjore. Kështu që Parlamenti është i detyruar të mlidhet qoftë edhe formalisht për të miratuar ato që tashmë kanë hyrë në fuqi dhe kanë dhënë efektin e tyre. Dhe për këtë nuk ka nevojë për një transparencë madhe, sepse që në momentin që qeveria ka marrë vendimin, kushdo që ka pasur çdo kritik ka pas mundësinë për ta shprehur këtë në mënyrë publike. Parlamenti aktualisht vetëm kryen rolin e noterit. Por kemi sër nismash tjera të cilat janë themelore dhe në situatë jashtëzakonshme marrin vlerë dy fishe. Për shembull, ka nisma për ndërhyrjen në kodin penal, ka nisma të tjera ligjore në parlament, të cilat kanë hapur debate sepse janë bërë me nxitim, janë bërë pa konsultim publik, krijojnë një praktikë të re, zakonisht kur ka gjë jashtëzakonshme nuk preken ligjet organike dhe ligjet bazë. Dhe nuk ka argument që Shqipëria, pavarësisht se ka një vakum ligjor në lidhje me epideminë, nuk ka një argument që duhet të hyjë në kodin penal për 1 muaj, për 2 muaj, për të vendosur masa penalitete për të cilat janë disproporcionale me krimet e tjera në Shqipëri dhe mund të detyrohet po njëjti parlament në një kohë normale të anullojë ato. Pra, me çfarë po kuptojmë deri tani, zoti Krasniqi, mund të kemi probleme me legitimitetin e votës për shkak të kuorumit, apo jo?
ka edhe për shkak quorumit, por ne do shohim se si do funksionojë seancën e parë plenare ku merren vendimet, sepse komisionet deri diku nuk kanë vendime, kanë votë këshillimore. Problemi tjetër është problemi kushtetues. Parlamenti ka një nga funksionet e tij bazë kontrollin e ekzekutivit. Nëse ne marrim edhe Parlamentin e Zelandës së Re, i cili është bërë model ditët e fundit për shkak se ata e përballuan epidemin me pak viktima nga gjitha vendet e tjera dhe ishin model referues për botën perëndimore, atje Parlamenti ka kështruar dy funksione. Ka funksionuar si parlament, por ka ngritur një komision parlamentar për të verifikuar të gjitha masat e ekzekutivit dhe për të parë çfarë duhet ndryshuar në të ardhmen, për ta përdorur në dobi të shoqërisë, në dobi të parlamentarizmit. Këtë duhet bëjë dhe Parlamenti shqiptar. Mos zhdurohet thjesht një noter që ne po mblidhemi të njëjtën, të votojmë gjitha gjërat që kërkon qeveria, ta përkrahim qeverinë edhe ta mbyllim për të vazhduar të mblidhemi vetëm nëse na kërkon qeveria. Parlamenti duhet bëjë krejt tjetër. Parlamenti me kushtetutë kontrollon qeverinë dhe nuk është qeveria që kontrollon parlamentin. Në kushtet aktuale, qeveria është ajo e cila po imponon agjendën parlamentare, madje edhe këto që quhen dispozitat e reja në kodin e penal e tjerë janë të promovuara nga ekzekutivi dhe do thëna që do miratohen në parlament, kur praktikisht çdo ekzekutiv në botë thotë ne do i dërgojmë në parlament me shpresën që të miratohen në parlament. Ju ndërkohë bëni pjesë tek një numër i madh organizatash që kanë kundërshtuar ndryshimet në kodin penal, pra dënimet për shkelësit e karantinës, çfarë problematike ka? Kryeministri ka të drejtë kur thotë që ne nuk kemi një dispozita parashikuara në legislative lidhje me situatën e pandemisë, por nuk është zgjidhja nëse ne dërgojmë në parlament masat e tilla që parashikojnë ka një përshkallëzim ekstrem, nga gjoba deri te gati 20 vjet burg, dhe janë disproporcionale me veprat e tjera penale, plus që krijojnë praktika të cilat nuk janë funksionale. Unë po i marr vetëm një pikë. Aty thuhet midis tirave që me vendim gjykatës automatikisht personi dënohet. Ne sot s'kemi gjykatë. Dhe imagjino sikur sot miratohet ky kod penal, nesër do kemi njerëzit e parë të arrestuar dhe praktikisht nuk kanë ku gjykohen, sepse gjykatat janë edhe ato në gjendje emergjence. Kështu që Parlamenti nuk mund krijojë ligje që në vend që të zgjidhë problemin të krijojë probleme të tjera. Ana tjetër është që kodet penale dhe kodet e cilat miratohen me shumicë cilësuar votave kërkojnë një konsensus sa më të gjerë dhe kërkojnë një kompromis, jo vetëm politik, por edhe midis aktorëve kryesorë që zbatojnë ligjin. Nuk mundet një pushtet të miratojë rregullat pushtetit tjetër pa marrë opinionin e pushtetit tjetër. Në kushtet aktuale Parlamenti ka deklaruar edhe në televizionin tuaj që i ka dërguar disa nga kërkesat për opinione tek komisionet e drejtësisë, por ende Parlamenti nuk ka publikuar asnjë përgjigje tyre. Çfarë do thotë procesi konsultativ deri tani nuk ka funksionuar. Dhe për sa kohë nuk ka funksionuar, detyra e Parlamentit të zbatojë ligjin për konsultimin publik, rregullat e veta, rregulloren e Parlamentit dhe procedurat e standardet mira të parlamenteve për të marrë gjitha opinionet dhe për të arritur një kompromis që produkti të jetë sa më cilësor. Shoqëria civile ka qenë shumë e shqetësuar që i gjithë ky proces është injoruar dhe qeveria i ka imponuar një parlamenti një draft i cili i injoron parimet e drejtave të njerëzit me marrësytimin, i cili është absurd, në kohë të jashtëzakonshme merren masa të jashtëzakonshme dhe nuk ka vend për lirit e drejtave të njerëzit. Lirit e drejtave të njerëzit janë pushtetuese, nuk varen nga një qeveri dhe kjo situatë që po kalon Shqipëria nuk është me keqja historisë tonë që kemi kaluar edhe në tranzicion. A përputhet sipas jush qetësia që po reflekton qeveria dhe shëndetësia për menaxhimin e situatës për përballimin e koronavirusit me masat që po aplikohen me aktet normative për ndryshimet ligjore, fashat orare? Ka një debat edhe në vendet e tjera, sidomos vendet perëndimore ku thuhet kush duhet ta qeverisin shoqërinë, ta qeverisin politikanët e mandatuar apo ata që quhen ekspertët, virologët, individët të cilët janë profesionistë fushën e tyre, por që nuk kanë përgjegjësinë qeverisjen e vendit. Dhe aftësia e një vendi është të gjejë një harmoni midis dy opinioneve. Ne në Shqipëri po shohim një situatë pak ndryshe, ne shohim një grup ekspertë të cilët janë të atachuar dhe mundohen në një mënyrë apo tjetër të japin opinionin e tyre, i cili nuk është gjithmonë opinioni i njëjtë. Por shohim që vendimarrjen kryesore dhe në atë që quhet aspekti mjesor nuk e kanë mjekët, e ka politika dhe për sa kohë ka politika, ne jemi detyruar të kërkojmë një standard nga politika. Për shembull, ne kemi parë që një numër i madh VKM-sh janë shpallur nga ministra ose kryeministri, por ne nuk kemi dëgjuar të mblidhë Këshilli i Ministrave deri sot. Nuk kemi parë nëse ka pas vendime qarkulluese. Nuk kemi parë të respektohet detyrimi ligjor për të botuar në fletorën zyrtare sapo ata janë miratuar. Dhe praktika të tilla të cilat bëjnë devijim nga standardet demokratike të qeverisjes. Dhe në këto rrethana do duhej që të kishte një harmoni, për sa i përket anës teknike pastaj. Sidomos anës mjekësore, çdo qytetar shqiptar i mirëpret dhe i përkrah këshillat e mjekëve.
Ne ndërkohë kemi trajtuar dhe kemi folur edhe për mënyrën se si po komunikon politika në kohën e pandemisë, por a mendon se do të sjellë një rezultat plani i ri i masave të miratuar së fundmi nga qeveria i cili hyri këtë të hënë në fuqi? Unë nuk ju besoj shumë këtyre reagimeve, do shtojmë një orë të lirë, do heqim një orë të lirë, do keni mundësi për të aplikuar për makinë ose jo gjëra të tilla të vogla. Këtë janë ushqim për të mbajtur media dhe për ju idenë sigur po punohet dhe dikush atje lart po mendon për gjithë. Në fakt nuk ka njëri atje lart që po mendon për gjithë. Dhe qeveria realisht nuk është në punë e tëra, por janë disa segmente të saj të cilat po punojmë dhe ne e pam rastin e emigrantëve tanë që na ngelen nga Kavi, një shtet që i la qytetarët e vet dhe nuk arriti për një javë gjej një zgjidhje. Imagjino pastaj sa vërtet ai mund ta përballojë problematikën e madhe që ka shoqëria shqiptare sot dhe ekonomia shqiptare. Në të rrethanash këto janë eksperimente të cilat nuk besoj të na çojnë një rezultat të madh. E rëndësishme është që gjërsa ne pranuam me vedije të kufizojmë hapësirën tonë publike dhe kontakte sociale në dobi të jetës, do duhet ta respektojmë të maksimalisht dhe do duhet mësojmë nga Italia dhe praktikat e tjera të vendeve tjera çfarë kanë bërë mirë dhe çfarë ka bërë keq, jo për shpikur eksperimente, po për ndjekur praktikat e mira. Dhe në këtë lloj këmbështimi mendoj që edhe qeveria ka nevojë për rishikimin e planit saj, por edhe stafet mjekësore kam shumë nevojë të përfundimisht të heqin dorë nga deklarimet politike dhe të jenë për ata për cilën ne e njohim dhe respektojmë gjithë si mjek dhe si profesionist. Zotë Krasniqi, unë ju falenderoj për këtë bisedë. Është kënaqësi ime.